Mirë, jemi rikthyer, do të shkojmë tani me disa pamje të drejtë për drejta që vinë në fakt nga Korça, aty ku forcat e shumëtare ne apo negociojnë me 71 vjeçarin i mbyllur në banesë Edmond Naska, i izoluar prej disa orësh në banesë, ka qelluar me Kalashnikov në balkon, ndërkohë që sipas informacioneve të kolegut ton Armand Bravo është me probleme mendore, ndërsa forcat rene apo negociojnë për dorëzimin e tij. Këto janë dhe pamjet cilat vinë nga lagja në Korçë, aty ku ndodhet edhe banesa pra e shtetasit 71 vjeçar, ndërkohë që për mikrofonin e Report Televizion ka folur edhe Markelian Dimitri, që është edhe fshinj i 71 vjeçarit që hapi zjarr sot në Korçë. Ai e shprehu se ngjarja ka ndodhur rreth orës 10:15 minuta, ku dëgjuan disa shtëna, pasaj është shprehur ai: ne kemi hyrë në shtëpitë tona, banojmë në të njëjtin pallat, në katë të tretë ngjitur me të, po është një tip i qetë. E dia, është shprehur ai, që është dhe tip i mbyllur. Un kam 3 vite që jetoj në të njëjtën pallat dhe nuk e dinim që ishte i tip i rrezikshëm. Ndërkohë që mendohet se është me probleme mendore, i armatosur me Kalashnikov, vjojnë negociatat e forcave renea për dorëzimin e tij. Më vonë do të kemi detajet në të tjera lidhje të drejtë për drejta me kolegun ton Armand Braho. Ndërkohë shohim forcat të shumta renea, të cilat ndodhen në lagjen ku ndodhet pallati pra i 71 vjeçarit. Ai është i izoluar në banesën e tij. Janë forcat të shumta renea, shohim nga këto pamje që sapo kanë britur në redaksin e Report Televizion, edhe snajperat që janë vendosur nga ana e forcave renea, të cilët kërkojnë pra të negociojnë, si ka nisur tashmë negociatat, si fillim me 71 vjeçarin, i cili mendohet se është me probleme mendore dhe është izoluar brenda në banesën e tij, teksa më herët ka shtirë në ajër me Kalashnikov. Ndërkohë që prej disa orësh është i mbyllur në banesë. Këto janë pamjet e forcave renea që janë të shumta në një pra janë të shumta në Korçë dhe tashmë kanë vendosur edhe snajperat dhe vjojnë negociatat e forcave renea për dorëzimin e 71 vjeçarit. Pra pamje nga vendi i ngjarjes nga Korça, ku janë evakuar tashmë edhe banorët e zonës, banorët e të njëjtit pallat ku banon edhe 71 vjeçari nga ana e forcave renea, të cilat në numër si shikohet janë të shumta, ndërsa vjojnë negociatat për dorëzimin e tij. Mirë, pas këtyre pamjeve, ne do i rikthehemi më vonë.